në entin përpunësim në pritje për punë janë 1.013 persona, nga ky numër 407 veta janë të gjinisë femrore. Krahasuar me vitin e kaluar në të njëjtën periudhë kohore, kemi 33 persona me pagësi në vitin 2013 që janë në pritje përpunësim, deklaron Hasan Gjoni, udhëheqësi i entit përpunësim, duke shtuar se është shqetësuese fakti se dita ditës rritet numri i personave në përgjësi me përgatitje superiore. Sot kemi në evidencë 1.013 persona, prej të cilve 407 janë femra. Krahasuar me fund vitin e kaluar, do më thanë me 2013, kemi diku ma pak për 33 persona, por kjo nuk do të thotë që nuk kemi një, në fund të vitit nuk do të kemi një rritje të vogël, gjanë që ashtë shqetësuese për arsye që si që e shohim në bazë të krahasimit të këtyre shënimeve, numri i papunësuar vjen duke u rritur. Ndërsa sa i përket strukturës shkollore, prej numrit të përmendur, punëtor të pak kualifikuar kemi 304, prej të cilve 122 janë femra, punëtor me të kualifikuar me kvalifikime edhe të larta, kemi 219 persona krejt, prej të cilve 117 janë femra, me shkollim të mesën kemi 211, prej të cilve janë femra 84, me kualifikim të lartë kemi 23 persona, prej të cilve 8 janë femra, ndërsa me kualifikim superior kemi 267 persona, prej të cilve 145 janë femra. Sa i përket kësaj, ndoshta është për të cekur, se është shqetësuese se vjen duke u rritur numri i punëtorve me kualifikime superiore. Mendoj që nuk është rasti që gjatësisht të flasim për shkaqet, por shkaqet aja që ishtë për të cekur, dhe më thanë është gjendja ekonomiko-sociale edhe në shtetë, e posaçërisht në komunën tonë, ku praktikisht gjitha ato ndërmarrjet të cilat kanë punësuar një numër të madh të punëtorve, të gjitha ose janë likuidu, ose janë në falementim, dhe të gjitha të punëtorë, do më thani, kemi në evidencë. Kemi pasur dhe punësime sezonale. Sa ka qenë ai numër, kush ka marrë pjesë, kemi pas më te për të ardhur, vendas? Do më thanë gjatë këti viti dhe në ditën e some, ne kemi të punësuar 619 persone në punë sezonale, prej të cilve 312 janë femra. Në kohë të caktuar, kemi të punësuar 82 persona, prej të cilve 45 janë femra, ndërsa në kohë të pacaktuar kemi të punësuar vetëm 8 persona, për të cilve 5 janë femra. Ajo çka është për të cekur dhe është e rëndësishme, është se gjatë kësaj kohë, enti përpunësim ka lëshuar vetëm për komunën e Ulqinit 711 lënje punën, që do të thotë që në komunën tonë, për posë punëtorve të cilët i ceka ma lartë që janë të angazhuar sezonale dhe në kohë caktume, janë angazhuar edhe 711 punësorë, që ishtë afërsisht dikur rreth 1500 punëtorë, do më thonë kanë punu gjatë këti sezoni. Po ashtu ndoshta në kuadrë të kësaj pytje është mira për të cekur, që në këtë kohë janë duke kryer afsimin profesional 104 praktikanë, prej të cilve 59 janë femra. Po ashtu, mendoj se vlen për të informuar opinionin që gjermë tani, gjermë sot dhe më thanë, kemi pasur 162 kërkesa për subvenimin e të ardhmëve të punëtorve sezonal, është fjala për programin të cilin e kemi cekur në panajirin e punës në fillim të sezonit, ku në përmes të aty në kërkesave janë kërkuar subvenime për 519 punëtor dhe shumica e këtyre kërkesave janë zgjidhur pozitiv, po për të thënë numrin e sakt nuk moj,
ta tham për momentin, për arsye që ky program zgjat deri në fund të muajit dhe mendoj që do të kemi një rast tjetër ku do të njoftoj. Kjo është një mes të cilën më vjen shumë mirë që pundhansit ton e kanë shfrytzuar, e aq më tepër edhe na besoj që shumicën e kërkesave do ta zgjidhin pozitiv. Zoti Gjoni u ndal tek aktivitetet aktuale me të cilët merret enti për punësim. Si që dini edhe ju, besoj edhe një pjesë e mirë e shiqyuzve dhe e ndigjuzve, që zakonisht shtatori është aktual në entin për punësim, për arsye që në bazë të ligjit mbi aftësimin e punëtorve me kualifikim superior, do më thanë shpalet thirrja publike. Kjo thirrje, do më thanë, ishtë ban thirrje publike me dhe të shpalë në gjitha mjetet e informimit, ku punëdhënësit thirren që të lajmërohen për mundësimin e aftësimit profesional të punëtorve me kualifikime superiore. Ai afat është prej me 15 shtator deri me 15 dhjetor, më falni, deri me 15 tetor, ndërsa prej 15 tetorit deri me 15 nëntor është afati kur praktikantat, gjithsesi punëtorët të cilët janë në evidencën për punësim, lajmërohen te punëdhënësit dhe zgjedhin ndërmarrin gjithsesi punëdhënësin se ku kanë dëshirë të kryjnë stazhin e praktikantit. Siç kemi thekur edhe tjera herë, do të thonë, krejt kjo procedurë kryhet në mënyrë elektronike, po ashtu bëhet ranglista gjithë praktikantëve dhe mandena në bazë të asaj se ku kanë konkuruar edhe ndahen dhe diku ka fundi i dhjetorit, gjithsesi më së lartit deri në 15 janar fillon viti tashëm, fillon kryemja e aftësimit të këta punëdhënës. Dhe një program tjetër i cili po ashtu është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për arsye që aty sigurohen mjete të cilat stimulojnë punësimin, por për arsye që u ishtë dedikuar kategorive të them të ndihshme të shoqërisë tonë, pra ishtë dedikuar personave me aftësi të kufizura, gjithsesi të moshuarve, të cilët kanë edhe nevojën sociale, edhe kuptohet edhe mosha e tyne. Ky program është shelur qysh me 10 shtator, zgjatë ky konkurs, më falni, ky konkurs shilën qysh me 10 shtator dhe zgjatën 10 ditë. Dere tash kam informata që këtë herën kemi me pas programe më të tepër se kemi pas në vitin e kaluar. Do më thanë tu me siguri kanë me konkuru shkollat ku kanë zansë, do më thanë me të meta, mandena do të konkurojnë me siguri edhe kopshtet, e me siguri ekziston mundësia që do të konkurojnë edhe organizata jo qeveritare, të cilat në kuadrin e tyne merren me këto punë. Është shumë e rëndësishme se për këto programe janë të siguru me mjetet dhe me një afat të shkurtër, dhe më thanë, mrena mojt do të filon edhe realizimi i tyne, ashtu ishte parapame dhe me konkurs. Atëherë, ju falenderoj për bisedën. Faleminderit edhe ju për vizitën.